Ura vjetër e Bunës është kthyer javët e fundit në një shqetësim serioz për banorët e Bashkisë së Shkodrës. Dëmtimet e dërrasave kanë vështirësuar qarkullimin dhe kanë kthyer lëvizjen në tërë një rrezik serioz për jetën e qytetarëve. Duke marrë në konsiderat shqetësimet e shprehura nga komuniteti, Bashkia Shkodrës ka nisur gjatë këtyre ditëve punën për riparimin e urës, edhe pse kjo vepër nuk është në jurisdiksionin e saj, pasi i përket Ministrisë së Mbrojtjes dhe asaj të Kulturës. Specialistët dhe punonjësit e bashkisë kanë nisur ndërhyrjet për të shmangur ndonjë tragjedi të mundshme. Ndërkohë që po punohet në këtë objekt, përfaqësuesit e drejtorisë rajonale të trashëgimisë kulturore i kërkojnë bashkisë të marrë lejen në ministri, por nga ana tjetër vetë ministritë nuk përmbushin detyrimet dhe vijojnë të luajnë me faktin se kush e mban si përgjegjësi, pa ju interesuar rreziku me të cilin duhet të përballen qytetarët që kalojnë mbi këtë urë. Bashkia Shkodrës do të përmbyll punën brenda pak ditësh, gjithmonë nëse nga ana institucioneve qendrore nuk mbërrin urdhra shtesë për bllokim të punimeve.